Ndalesën e parë në Lezhë bëri në hidrovorin e Talës. Aktualisht punon me gjysmë kapaciteti. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti bëri një premtim të cilin tha se do ta mbajë brenda 2 javëve. Është kontraktuar dhe pritet së shpejti që të vijë një motopompë e fuqishme, ardha e së cilës do të bëjë që kapaciteti i hidrovorit të shkojë në parametrat teknik të kërkuar, pra në 25 metra kub në sekond, gjë që do të mundsonte kullimin me efekt shmëri. Për të shmangur për mbytjen e Lezhës, Panariti la edhe porosi për vendorët. Komunat që merren me administrimin e kanaleve kullues të bëjnë punimet mbështetëse. Pra, argjinaturat, pastrimin e kanaleve të dytave dhe tretave, zëvendësimin e zgarave defektoze dhe gjithë ky kompleks ndërhyrësh do të bëjë të mundur që të përballohet natyrisht një situatë e mundshme emergjence nga shirat që do të vinë. Për një zgjidhje përfundimtare, ministri tha se po hartohet një strategji konkrete, zbatimi i të cilës kërkon një kohë më të gjatë.